Mirë kthehemi në studio, ka fitues derbi i kryeqytetit Maget në Shkona, atëherë kur askush nuk e mendonte, ku të gjithë po saldoni një barazim mes Tiranës e Partizanit, por foli cilësia. Shpresoi të mos jetë derbi i fundit, ishin fjalët e Alban Gjanit në mbyllje të komentit të kësaj sfide. E natyrisht e shpresojmë dhe urojmë të mos jetë i fundit, edhe për shkak të gjithçka e prodhoi dhe injektoi si adrenalin, si ku ndërndodh shpesh me një Tirana e Partizani. Jam përsëri në studio me Sulejman Starovën, Lirim Zallën, Emiliano Çelën dhe Bujar Pregjën. Do të flasim me Bujarin edhe për moviolat e derbit, por jo vetën. Natyrisht do të kemi edhe lidhjet intensive me Errol Benjen, me kolegen Juli Kapaj, pas pak lidhja me Alban Gjianin dhe Ardi Beharin, këtu janë pamjet që vinë nga highlights-et e kësaj sfide. Starova, derbi, çfarë panorame taktike të dha? Po thënë, para fitore merituar Partizanin, të ishte një pjesë e parë nga më të bukura që kemi parë deri më sot. Po të menumë, s'ka pas një ndeshje tjetër, po duke ka su me derbin që një pjesë e parë mrekullueshme, një mbrëmje europiane, futbolit elitar, për merit të dy skuadrave, dy trajnerve, edhe pastaj pjesa e dytë dominoi Partizani, për boni diferencën organika e pasur e Partizanit. Një kronik që shkon peshorja, shkoj komplet në krahët Partizanit, vetëm dy faula në afërsit 16 metrës për Tiranën, janë shumë pak dhe një rast për goli Latifit në fund, janë shumë pak për para tre rase për të goli Partizani, dy tre aksore të rrezikshme, po kështu dhe golit, 16 goditje në port, ndryshoj raporti me jenë pjesën e dytë, që si mas me herë është kjo, pra kjo e bëri diferencen. E bëri diferencen. Mbrëmje europiane e futbolit elitare, cilësoj Starova këtë Tirana Partizani, e në fakt, ka një dëvërtet bazike dhe jo thjesht për pjesën e parë? Është vërtet gjeti kjo që tha Starova. Unë falenderoj ata tifozë që zbukuruan këtë ndeshje sot. Pa dyshim që lufta ishte shumë e madhe sportive, më vjen mirë që gjeta diçka. Unë zakonisht nuk qëlloj në parashikime, për sot qëllova, që do të shikojmë ndeshje të bukur, dhe vërtet ndeshja ishte e bukur. Sidomos 25 minutët e parë, natyrisht të dyta do kalonin më shumë në detyra taktike dhe skuadrat do të mbrohen për të kujdesur nga një humbje. Dhe kjo i qëlloj Tiranës. Kjo për merit të Maget, unë e thash gjithatë këtë dy kam qetur sot, që Maget është një nga mesfushorët më të mirë të superiorit shqiptare, dhe ai e tregoi sot edhe jo vetëm shënimin e dy goleve, por edhe mënyrën se si e interpretoi ndeshjen në radhën e Partizanit. Dua t'i bëj një kompliment, do t'ja bëj edhe live kur të lidhemi edhe trajnerit Fagu. Tirana nuk është më ajo Tiranë që kemi parë shumë javë më përpara, në lojën e saj, në profilin e saj, se po të njëjtët lojtarë janë bile pak më dobët në organikën e vetë. Por përsëri, Tirana sot dhuroi futboll, sidomos në pjesën e parë, dominoi, pati zotrimin e topit, pati qarkullimin e topit, ishte një skuadër që luajti shumë mirë. Më vjen mirë që derbi është në këto nivele, edhe pse humbi Tirana nuk i rëzbeur fakti për mos pasur pretendime për kaqe, ndërsa Partizani natyrisht i është rritur interesimi dhe oreksi për të qenë në dyshën e parë, sepse fiton bonusin që është shumë i rëndësishëm në Final Four. Në Final Four. Emiliano, një Tirana Partizani, në fakt la përshtypje në një barazimi, drejt fundit po vendosi cilësia, e Maget apo një shpërqëndrim. Në fakt, kur dëgjuam Fagun, edhe vet isha pak skeptik, po ja pra që edhe i doli fjala në një lloj mënyre, e vendosën episodet, tha. Dhe ai ishte një episod. Shiko, por as ishim qytetit numerik, unë mendoj që lojtarët e Tiranës është ajo që unë thash në prag ndeshje, mendoj që nuk e çojnë veten limite, sepse nëse flasim për atë minutë që ata psuan golin e dytë, mendoj që nuk ekipet që kulibrojnë ato minuta, si pasojë lodhjes apo si pasojë kërkimit fitore respektive, edhe nuk ka më zona mbrojtje. Unë mendoj që mund të hante golin në shumë lloj mënyra të tjera, po vetëm në atë zonë, për mendimin tim është e papranueshme. Gjithsesi, nëse marrim në raport me rastet e Partizanit të Tiranës, okay, vërtet Partizani ka superioritet sa i përket rasteve krijuara, por
Në nivel loja, unë mendoj që ishin barabarta dy ekipet. Në nivel loja, por kush e bëri diferencën, dakor? Nivel loja të barabarta. Okej, ndodh ishte momenti i fundit. Barabarta. Pjesë parë. Në pjesë parë barabarta, po ndonjë tim nivel loja edhe pjesë dy ishin nivel loja të barabarta. Pra si Tirana pa kronika nuk premton. Po nëse marrim zonat e tjera të fushës, po Stele Kronika po pritet atë raste për gol. Sepse me episode të ndryshme edhe minuta të veçanta të lojës, pati Tirana në çarkullim, pati edhe më shumë oponent. Në disa momente Tirana komandoi dhe ritmin, nëse marrim parasysh minutën që u bë zvendësimi te Partizani që fut Skuka me Adrojn, unë mendoj që jo pa qëllim organika e pranëshej e bratë zvendësimi. Besoj se organika pasur është përgjigje sepse nuk mund të arrisim to konkluzione kur Kronika është çiko, nëse flasim në raport me rastet, po them që Partizani ka epërsi në raport me rastet. Por në nivel loje, mund themi që ishte barabartë. Në nivel loje, unë mendoj që pjesa e dytë barabartë. Sepse në minutat veçanta dikush ngrihesh apo dhe dikush ulesh. Jo pa qëllim mendoj, pra duke marrë shkas nga kjo që Tranjeri Shej bën një zvendësim duke futur Skukën, pra një sulmues me i shpejt në tipare, pra jo lojtar pyk që vjen në tërheqje në zonat e ndërmjetme. Pra, mendimi tim ai duke parë oponencën e Tiranës, ai provoi gjithë dhe kisha. Okej, në rregull, mirë. Ku ana shtrëngon, do të jemi këtu. Shkojmë me Alban Gjanin dhe Ardi Bearin që ishin komentin e kësaj sfide. U përshëndes Alban, mbyllja pikante, Ardi përshëndetje. Mbyllja pikante, shpresojmë thet mos shpresojmë mos jetë derbi fundit. E megjithatë ishte me të vërtet, u prodhua një lojë shumë e bukur. Zdo jeti fundit, jam i bindur zdo jeti fundit, se në më thënë, deri fund 2024 do ketë, po duham që për një muaj të kemi prap edhe një derbi. Gjusë finale apo finale qoftë do ishte ideale, sepse realisht sot të dyja skuadra për mendimin tim Gerit të reguan që janë në gjëndje për të provuar dhe për t'ja marrë njëra tjetërës në disa situata. Më erdi, ndoshta, le të themi keq për skuadrën e Tiranës që nuk arriti dot të administronte me një lojtar më pak atë situatë, apo që nuk përsëriti dot atë performancë që bëri në pjesën e parë, në pjesën e dytë dominua nga skuadra Partizanit që pati më dëshirë, por që gjithsesi derbi ka këto, tjetër gol i shënuar në minutën fundit si derbi parë, ku shënonte Mensa. Për Lirimi kisha diçka, domthonjë që falenderoj tifozët, por për mua dhe Beari kishte ndonjë kompliment apo? Zalla Patjetër, bile dysha më simpatike e grupit dhe faleminderit për informacionin që dhatë gjatë komentit. Beari, kush e bëri diferencën, Beari, për të marrë një opinion konciz, do kthehemi këtu se na presin intervistat poshtë. Kush e bëri diferencën sot? Po më lejo të them njerë që ndihemi të privilegjuar që ne shijuam nga stadiumi këtë derbi dhe përjetuam emocionet veçanta. Diferencën e thash edhe në fundin e takimit, më së shumti e ka bërë kualiteti që Partizani kanë gjinën e ti. Kemi par dinamika shumë të ndryshme në ndeshje, kemi par momente loje që e përsitë të Partizanit, e përsitë të Tiranës, por në përgjithsi ishte një derbi shumë i luftuar, sidomos në mezin e fushës. Dhe sigurisht që kualitetet bëna do diferencën, dhe më konkretisht Maget bëri diferencën në atë rast. Sepse për t'i kthyer te Emiliano, te ajo që thotë që nuk duhet ta linde lojtarët e Tiranës nuk shtynë limite, po të kujtoj që dhe goli i Tiranës erdi si një ngjarje ngjashme, le të themi, me Jonuzin që ishte në kufit zonës dhe u lejua të godiste. Edhe pse, në gjykimin tim, lojtarët e Partizanit e shkuan ato limitet që Emiliano thotë. Kështu që është derbi dhe gjithçka ndodh në një derbi. Okay. Megjithatë, nëse Partizani e kishte si detyrë të bënte këtë ndeshje, ajo që vlen për të përmendur ishte që Tirana është sot e pashtë të tjetërsuar me atë që ka dhënë gjatë këtij kampionati. Mirë, Alban, faleminderit Ardi edhe për gjithë adrenalinën në komentin e sfidës. Tirana Partizani, do kemi shumë të tilla deri në finalen e 26 majit. Ishim me Alban Gjanin dhe Ard Bearin. Natyrisht statistikat që hodhi, që përcolli regjia, natyrisht statistika këto të cilat ndonjëherë përkojnë dhe ndonjëherë nuk konvenojnë me fushën. The pak më përpara që Kronika s'na lë. Shiko tashi, 52-28 ka qenë për Tiranën pjesë parë. Kanë ndryshuar, janë gjithë treguzet që tregojnë se çan hodhin pjesë dytë, kupton? Edhe për ne thashë edhe kolegut që
Pjesa e statistikave. Për të ardhur keq, pjesa e dytë ishte dominante për Partizanin, për arsye sepse shikon ndryshimet nga Keko, nga Skuka, Mensa, Mehmeti, Hadroj, u bë cilësia u bë nga roza e pasur që ka Partizani. Duke luajt mirë Tirana, duke marr maksimum lojtarëve, diferenca u bë në mënyrë të tillë sepse nuk mund të mbyllet i 90 një 45 minutë vetëm me të fitosh dy faulla para 16-s, edhe një në extra time, një rast ilativit që mund ta mantesh ashtu si gjujti. Mirë. Ecim me Julin nga Air Albania, nisim se në intervistave shof me Orges Shein. Po Julin. Po Gert, jam me trenerin Orges Shein, urime për këtë fitore, sërish një Partizan tepër produktiv dhe uritur për sukses. I kënaqur me lojën e skuadrës suaj sot? Pa tjetër që është një fitore rëndësishme, fitore që luajë përballë një rivali historik, dhe atë për atë që ka skuadra dha në fushën e lojës, unë edhe dje, jo më kote për mënda në konferenci, për mu më të rëndësishme ato që janë stol, se sa ato që e fillojë nga fillimi. Edhe pse kishim vështirësi pak, sepse na dajipi na që në zemi ndjehu shqetësim dhe nga protokolli, por edhe teti që pati një kontraktim. Pa tjetër që kërë ndrimet bëhen shpejt për arsye të dëmtimesh, atëherë që ekulibrohesh pak, por duke futa drojën dhe duke nxjerr Muratin pozicionin natyral, sigurisht që na jep pak agresivitet, na jep ekuilibër dhe mendoj që kemi fituar një ndeshje të dominuar. Okej, përpara se ta kaloj tek studio, Oges, kujt ja dedikon fitoren? Pa tjetër që fitore është për gjithë TIFO, po në veçanti është për presidentin tonë, që përkallon një rast kritik, sepse babai i tij është në shumë gjendje të rëndë, dhe këtë do të dedikoja presidentit dhe babai i tij në veçanti. Po, faleminderit. Starova me Shein. Komplimenta Gezi, në radhë parje për të dy skuadrat në pjesën parë dhe në veçanti me atë dominim pjesës dytë. A me ndoni të ashti sepse mas dy nesheve të fundit përfshirë dhe këte, me Dinamon dhe sot, jeni kene arrita të letemi trejnë e fundit për të arë forma më e mire Partizanit për të luftu, për Final Four në morë kampionatin. Pa tjetër profe që ka qenë për ju, që ne asë njerë, kam thonë dhe pas ndeshën me Rogozhin, asë njerë nuk kemi qenë të plotë, vetëm në Rogozhin dhe skuadra në pjesë të dytë edhe pse kishte disa dyshime, u shfaqe plotë. Dhe me Dinamon ishin të plotë dhe me këtë ndeshje, dhe kur ke kontingent të plotë, sigurisht që s'ke dyshime pas edhe kërkon që implementosh ato që ti kërkon, sigurisht edhe në basë karakteristikave të lojtarëve, sepse po e shohim që po fusim një sulmues nga krahu i djathtë. Pra, jam i kënaqur me atë që skuadra jep, me atë që skuadra po kupton që është fazë rëndësishme dhe po tregojnë karakter dhe uri për të fitu çdo ndeshje. Po, Zalla. Faleminderit. Shej, urime për fitore. A mendon që pati diferencë midis pjesës parë dhe pjesës dytë ke mënyra se si u shpreh në lojë Partizani? Pa tjetër, sepse pa ta shohësh edhe Tirana kishe rreshtim tjetër në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë. Kërkuam pasaj që të marrin masat, që mos të konsumohen shumë sulmuese tonë anësorë, dhe disa situata, sepse ndryshe u sillte nga krahu i djathtë me avancimin e lulet Tirana, dhe ndryshe u sillte nga krahu i majtë. Ndryshumë dhe në disa gjëra në rrugdalje, dhe dolëm të shumicën e rasteve edhe me dy ekran, pak të në fillin manovrës, dhe kjo nga dha besoj rezultat, edhe në fund pse kërkuam që të ngjisim rojcit e krahëve lartë, dhe të fusim wingerat në brënda, si që ndodhi me Mensan, por edhe mëjtë tonë djatë kërkonin gjithmonë thellësinë dhe vertikalizime për Skukën, që dollën para portës. Po, Emiliano Cila pyetje për Shein? Urime Gest për fitoren, në radhë partë të përgëzoj për mënyrën si e kësha përgatit ekipin nga rana psikologjike, sepse në asë një moment nuk e pash ekipin të shkonde qofë në presin emocional, por patën dhe durimin që me rastet të shkonde dhe në blok të ullët. E vetë mja gjë, një pyetje kam thjesht më shumë për mungesën e Taipit, a me ndonë se të prishin diçka nga mënyra si e kështë përgatit në ndeshjen, sepse pashë u mundove që të luaje me Mehmetin, por duke ditë që Mehmetin nuk luan mirë në dërmjet linjave, pra ne kemi parë më shumë që të luaj si gjasht,
si ekran. Se nuk vendose që ta ndryshoj një mënyrë lojën 4-2-3-1, por i qëndrove asaj që kishe përgatit që për para ndeshjes, më thonë thjesht. Shkod, me të vendose që kishe kundështari, ne kërkonim që shumë pak herë e bëm dhe kërkonim nga mrojtës aton që të qarkullonim topin shpet dhe të shkonim të mrojtës aton ansor. Edhe aty pasaj fillon dhe manuar. Me të ipin e kemi që orës qëtë me stjezë ose hapet në krap për të futa i të këzonat e ndërmjetë me pastaj duke ditë që ka dhe këmbën e mirë, pa tjetër që ndryshon me Mehmetin edhe për shkak të këmbës që ka, edhe për shkak pozicionimit, edhe pa tjetër pastaj duke marë masat, kjo dhe janë edhe më vartësi të kundështarit, si vendoset kundështarit, sepse për të shohë është fund kundështarit ishte me 4-2, dhe u vendosëm 4-3-3 që presionin lartë kur ndrohet krahu këto qellarit ta bënin me Muratën, sepse i shkon dhe për 7, kurse Rapaj me Mehmetin nuk janë të mirë në kohën e presionit, janë të mirë në zotrimin e topit, në pasim ose në mbushjen e zonës. Kjo ishte ajo që e menduam, dhe patjetër thash kur ndryshon moment fundit edhe direktivat, mos harrojmë që Mehmeti është akoma në gjendjen e tij jo më të mirë, vjen pas dëmtimit, kështu që gradualisht do të rritet dhe. Jo, kam edhe një pyetje tjetër. Duke parë që ne bashkë kemi luajtur kundërshtar me Tiranën, sidomos, mendoj që me Tiranë ke pas tjetër mënyrë loje, edhe Partizani po bën tjetër mënyrë loje. Pra, më shumë po përshtatet shej me lojtarët e Partizanit në fizionomi në mënyrë loje apo përshtatet Partizani në fizionomin tënd të lojës, domethënë. Patjetër Emiliano, që unë e thashim në fillim, kur të mungojnë lojtarët dhe karakteristikat e ndryshme që kanë, kërkojmë që ta ndërtojmë manovrën mbas karakteristikave të lojtarëve. Sepse nëse kemi tetë një winger që futet mes linjave, është i rrezikshëm, kërkon thellësinë, bit supën e kërkojmë gjithmonë si sulmues dytë. Pra, mbas këtyre lojtarëve që kemi, ne kërkojmë të marrin më të mirë dhe sigurisht që çdo trajner mendoj që kur shef brumën e lojtarëve, nuk duhet të ri strikt i mendimeve të vetë që kështu luaj dhe nuk ka rrugë tjetër, por duhet të ndryshoj edhe në bazë cilësive të lojtarëve. Po, pyetja e fundit, Zalla. Okay, më dha leje Gerti, sepse shumë tifozët Partizanit, përveç këtyre linjave teknike që nuk i kuptojnë dhe aq mirë, janë si puna ime, se ne tifoza jemi, gazetarë, unë tifoza ata. Pyetja e tifozëve është kjo, a do t'jetë më magat për Partizanin në edicionin e ardhshëm, sepse ja dedikojnë atij fitoren e sotme? Tashi magat është lojtari vion pothuajse më i rëndësishëm, dhe kur ka një lojtar që bën performancë të tillë, pa tjetër që ofertat janë të pranishme, dhe kjo pastaj në vazhdim është lojtar që ka kontratë me ne, por në vazhdim futbolli është ka një dinamik shumë të madhe, klubi do të vlerësoj situatat, do të vlerësoj kushtet që mund të afrojnë për lojtarin, pastaj do të vendosi. Por e rëndësishme është që ne nuk prishim çdo gjë për të transferuar lojtarët. Pra, kjo mbetet për të parë, por Maget është i përqendruar këtu ne, sepse është edhe në kontratë, pastaj se çfarë ndodh në merkato, mund të lëvizim Maget, mund të lëvizim Cara, mund të lëvizim gjithë lojtarët kanë oferta, do t'i vlerësojmë paprish atë që ne kërkojmë, grupin që të jetë kompetitiv për mbashkëdimsi. Okej. Okay. Ges është i arritshëm vendi i dytë, jeni një pikë larg Vllaznisë në tre javë të mbetura. E beson vendin e dytë nuk është në këmbët tuaja më? Unë thashë edhe dje gjatë konferencës, ne kur ma bën lidhje pyetje me Tiranën, ne kërkojmë të përmirësohemi dhe të gjitemi sa më shumë. Në qoftë se ne arrim të marrim maksimumin nga vetja jonë, nga ndeshjet tona, pastaj kundështari, qoftë se i fiton të treja, bravo i qoftë. Por qoftë kundështari nuk i fiton, atëherë ne do të bëjmë detyrën tonë, të fitojmë ndeshjet dhe pastaj të ngjitemi më tepër në klasifikim. Shumë urime Gjeshesh. Okej, okay, shumë urime. Faleminderit. Faleminderit Gjeshesh, shumë urime. Maget është në një vit kontratë Partizani. Zyrtarisht është në dorë të Partizanit për të negociuar. Është ende brenda kontrate, nuk ikën. Kjo është përgjigja më e saktë. Po, Gjesi ra pak më gjatë. Jo, mirë, okay, po është pjesë e politikës klubit se është dhe një vit kontratë, nuk është se ikën në shfundit. Dhe përveç kësaj, ata ja dedikonin fitoren. Po, patjetër, përveç kësaj, natyrisht paktën si tifozët, por do desha shumë edhe personalisht për hir të vërtetës, do desha shumë ndërkohë që shohim që bëhet gati Olds Rama, që si kundër e tha dhe Gjeshej, një fitore e tjil, të paktën shkon edhe për babajnë e presidentit Partizanit, që po kalon momentet vështira, e ku naturisht një fitore e tjil është një augur i mirë, po mbi gjitha për presidentin e Partizanit, që realisht
është pranë këto momente vështira me urimin që sa më shpejt një situatë e tillë të kalojë, sepse madhrysh është edhe Resuli vet një tifoz i mirë i Partizanit. Kthehemi këtu, po shkojmë te Juli, e shoh me Olds Ramën. Po ju. Po Gert, jam këtu me drejtorin Olds Ramën. Çfarë Partizani pa Rama sot në derbi përballë Tiranës, një Partizan të uritur për sukses dhe për fitore, apo ka ende punë për të arritur në ato nivelet haj që ju donje? Jam shumë i lumtur për këtë fitoren sot, edhe vazhdoj atë që tha Gerti aty në studio. Në ratë të parë, kjo fitore i dedikohet presidentit nderit zotit Resul Demi. Mendojmë që është pa hequr asgjë guerilsave, është tifozi i parë i Partizanit, sepse jeton me Partizanin edhe ka qenë një mbështetje e jashtëzakonshme. Unë dhe Gazi nuk mund të jemi tifozë, sepse jemi në krye të detyrës në një farë mënyre, duhet të jemi objektiv. Po mbështetje e zotit Demi, Resulit, ka qenë gjithmonë, do të thonë, për drejtaret dhe për klubin në mënyrë të jashtëzakonshme. Siç e thash, jam shumë i kënaq, sepse janë dy fitore në dy derbe të kryeqytetit. I gëzohem faktit që drejtaret arrin të interpretojnë dhe të gjejnë në një farë mënyrë identitetin. Shumë i kënaqur për Magetin. Tregoi edhe një herë nivelin e tij, por nuk është vetëm Mageti. Jam i kënaq nga Sota, jam i kënaq nga Sembenia, Buxhelaj që luajti 90 minuta shumë të mira. Bincuka, pa diskutim Rapaj që pëngrihet në ato nivele që ne presim dhe shpresojmë, të gjithë me pak fjalë. Edhe sigurisht urim edhe stafit që po fillojnë që në një farë mënyre të gjitha të filozofinë e lojës tyre po arrin ta përcjellin tek lojtarët. Pikërisht pra. Po, studio. Ma dogje pyetje Nolc, besoj duhet të jesh i kënaqur edhe me trajnerin, po sapo e them në fund. Unë nuk i ndaj asnjëherë, do të thënë, ne jemi të gjithë një klub që punojmë, jemi të gjithë që mundohemi të gjendemi pranë sa më shumë lojtarëve. Duhet ta kuptojmë që janë ndjem të ri që kalojnë momente të vështira, që kanë probleme të tyre. Dhe është detyra jonë që me qetësinë që duhet kemi gjithmonë t'i tregojmë se si ata duhet të ecin përpara. Ju kam thënë gjithmonë që në këtë kampionat pak ndryshe nga, jo pak, por shumë ndryshe nga të tjerët, me këtë fazën e Final Four-it, duhet jemi shumë të përgatitur për ato dy ndeshjet e fundit, sepse s'kam pas asnjëherë dyshim që ne do jemi aty. Kështu që edhe në tre ndeshjet e radhës pikërisht do të shërbejnë, do të jenë në funksion të atyre dy ndeshjeve. Olds, me Tiranën që pat sot, Tirana e arrin Final Four-in? Shpresoj, e di që jam base në një mënyrë, domethënë kundra një pjesë të madhe të tifozërisë Partizanit, po mendoj që Final Four-i duhet të jetë me ekipet më të mira të Shqipërisë. Tirana ka me të vërtetë një kontingjent shumë të mirë. Shpresoj ta gjejnë rrugën e tyre dhe të jenë pa diskutim. Nuk është në dorën time, po gjithsesi bëhet më interesante kampionati, por ka dhe ekipe tjera që me të drejtën kanë treguar që e meritojnë. Në ndeshjen e radhës e kemi me Skënderbeun. Skënderbeu është një ekip që megjithëse e ka nisur kampionatin pa pretendime, ka treguar me lojë që edhe ata vet kanë ato pretendime që janë reale. Kështu që kemi këtë javë një ndeshje që unë do ta vlerësoj apo ai shumë sa të derbin. E mbyllim Lirim Zalla për Olds Ramën, po. Atëre, Olci, si e mendon përveç Partizanit, se di që do ta thuash të parin, kush e meriton ta fitoj këtë kampionat nga gjendja e skuadrave që janë në këtë moment? Unë mendoj që Partizani, do më dhe mos më pyet më tepër, ne dhe ne do të bëjmë qmos dhe do të punojmë gjithë kohën që ta meritojmë. Pavarësisht që Gnatia është në parë... Që thonë gjithë, që thotë edhe Gnatia, që thotë edhe Vlasnia, që thonë gjithë. Po pati, po do të ishte, nuk do të ishte sport dhe nuk do të ishte futbol, që është sport e më i bukur në botë, në qofë se nuk do të kishtë në gjithë pretendime. Topi është i rumullakët, ato metrat fushës janë aty për ta merituar. Shpresoj që ekipi që ta fitoj dhe ta meritoj dhe shpresoj që t'jemi ne. Faleminderit Olds, faleminderit. Urime për sot, kthehemi në studio me Olsi Ramën, drejtorin e Partizanit. Atëherë do të vazhdojmë të kemi kontaktet me Rolbenian, me kolegen Jul Kapaj e me Bujarin, do të shohim pak moviolat. Starova, realisht vazhdon të luhet ky kampionat i çmendur. Unë kështu do vazhdoj ta them, kalendari i mbetur i mban në lojë të treja, vazhdon të jenë Dinamo në vendin e katërt me 47 pikë, ndikur me 47 me Korçën dhe Tirana që mbetet në kohën e 46 pikëve.
Shikon rritje loje dhe Tirana? Po, sigurisht që shikoj se edhe folëm edhe në vingjilje të takimit, ne, dhe pjesa e parë ishte treguesi kësaj. Më pas argumentum, po ta vesh rreti ku është ndryshimi. Tirana në pjesën e parë mbrohesh me Lula Hoxhallari Mici dhe me një vendim të trajnerit të Fagut, Deliu vendos për para mbrojtjes për të kontrolu më tepër lojtarin cilësor, Rape dhe kushdo shfaqja e ty, Lula një për një me këtë, dhe në këto kushte, me këto katër në fazë sulmuese që Tirana krijoi dhe e përsi edhe ke zotrimi topit ishte se në pjesë sulmuese merrte pjesa dhe Agjiu dhe Prigjoni nga krahët, edhe Lushka me gjithë Jonuzin, po dhe dy sulmuesët. Pra, me këto lojtar, me këto lloj masiviteti, edhe ishte e sigurt, edhe ku Partizani kishte ndryshe, Partizani e kishte që nxirrte mirë topin edhe ishte më mirë në tranzicionin e shpejtë. Pjesë e dytë kjo ra, sepse për ato motive që thash edhe më përpara, por unë mendoj që trajneri Fagu i ka marrë më të mirën në kësaj skuadre dhe inshallah ka fatu më tonë që ta qojë dhe në Final Four. Ta të gjojmë trajnerin Fagu, i cili në gjatë këto momente ishte duke të gjuar pikrisht këtë konkluzion. Juli Ecim. Jam e trajnerin Fagu, për të rezultatit, Tirana zhvilloj një loj të bukur sot. Ke besim të skuadre që do t'i përgjigjet kërkesave të tua për të shënë në Final Four? Rratë parë më vjen keqë për humbjen sot, pasi mendoj që kemi zhvilluar ndeshjet mirë. Shpresoj shumë që me këto tre ndeshje që në kanë ngelur, ne të vazhdojmë të japim të paraqitje për të arritur objektivin që kemi për në Final Four. Mendojnë që ndoshta ndikoj pak përkesh presioni rezultatit? Okej, presioni është tek të dyja skuadrat në ndeshje derbi, por ndoshta pak më shumë tek ju sot? Po, presioni gjithmonë në ndeshje derbi është i pranishëm, u munduam që ta menaxhonim edhe këtë pjesë, por mbas kartonit kuq që morëm, na u prishën shumë ekuilibra dhe ishim pa fatë. Po, Starova, për Fagun. Më shumë se pa fat, mendoj që skuadra nuk i shtrëngoi dhëmbët deri në fund fare, siç e thatë ju, ku ishte inferioritet numerik. Në rastin e golit janë disa lojtarë mbi vijën e topit që nuk lejohet, kështu që nuk i shtrëngut dhëmbët deri në fund fare, që të paktën ndeshja dinte barazim. Je dakord me këtë konstatim timin? Po, është normale. Kishte u vu në duke lodhje fizike, kjo për shkak edhe të ndeshjes kupës që kemi pasur në kurën. Dhe në momentin e golit duhet ishim më të përqendruar, më në blok. Por për fat keq, pësuam gol. Çela. Pa, përshëndetje. Ne bashkë edhe takohemi shpesh, sepse jemi të leksionet e profesor Sulës, që kemi këtu për ban studio. Sinqerisht, këtë komplemi janë bradhe Gesit, që o mënyra si kështë për atë ekipin, të dy ekipet në përgjithsi, po qofte edhe karikimin e ekipet dhe këshë i bërë nivelin e dur, pra në dozën e dur, sepse marrë shkas nga kontroli që kishin të dy ekipet në zonat rezikshme, apo dhe në zonat ngushta. Pra të dy ekipet mendoj se u shprehen lirshëm. Pa tjetër pastaj që më pëlqeu shumë loja e Tiranës, se mos pjesën e parë, patët më shumë vrull, e prisja në fëndrejtën që pjesën e dytë të kishti dhe lodhe fizike, duke marrë shkas që disa lojtarë aty mbulonin disa zona, pra qoftë lojtarët e fashave të majtë e djatë për Gjoni me Agjiun, po dhe Jonuzi me Lushken, pra kishin në zonë të madhe për të bërë, pytja, në presin ultra ofensiv, pytja, apo dhe në blok të ullët. Ajo që kam unë, pra duke marrë shkas që këta lojtarë bënin shumë metra, sepse minim pjesë në disa fazat të lojës, a kishe një plan B për ta futë ekipin në kulibër? Pra e mendoje që në këtë lojë mënyrë loje kjo ekip do lodhesh, duke marrë shkas dhe nga ndeshja e kupës, a kishe një plan B për ta futë ekipin në kulibër? Po, kishim plan B, sigurisht që kishim, por u kurzuam shumë dhe nga kartonat e verë që morëm, ndryshum disa herë zëvëndësime që kishim për të bërë, pasi ne sot nuk e di, po në
në çdo faull që ne shkaktonim, merrim karton verdh dhe këtë se kuptoj, domethënë, por gjithsesi kjo na kurzoi pak edhe në zëvendësimet që bëm. Pasi u munduam që të hiqnim lojtarët me karton verdh për të mos pësuar, domethënë, siç e pësuam që morëm karton të kuq. Po, Zalla. Por e thash, domethënë, okay, lodhja fizike ditës mërkurë kur na kurzoi shumë. Lirim. Fagu, në përgjithësi unë trajnerëve nuk kam qejf t'i bëj shumë komplimenta, po ty të bëj kompliment. Ti e ke ndryshu Tiranën pozitivisht. Tirana luan ndryshe. Ndryshe nga çka luajtëm më parë, qoftë në drejtimin e Sheit, qoftë në drejtimin e Amatit. Është një Tiranë tjetër me profil simpatik dhe unë të komplimentoj për këtë. Pyetja ime është kjo. A keni menduar që do të kaloni në katër më të mira dhe si? Po pa tjetër që e kemi mënduar, e mëndojmë gjatë gjithë kohës, dhe për të arritur në Final Four, duhet fitojmë të tre ndeshjet që na kanë mbetur, pasi nuk ka rrugë tjetër. Rrugë tjetër nuk ka, e drejt, Fagu, po shtohet presioni, vazhdojmë me pyetjen që ju li bëri, shtohet presioni dhe ku natyrisht, ndoshta forca e fanellës, po dhe lojtarët që janë, duhet që paralelisht presionit t'i përgjigjen dhe tre ndeshjeve. Unë kam shumë besim pasi ndeshjet e fundit që kemi zhvilluar, kemi luajtur shumë mirë, kemi krijuar raste, kemi pas stabilitet gjatë gjithë kohës në ndeshjet që kemi bërë. Kështu që në tre ndeshjet e fundit ne do japim gjithçka për gjithçka pasi nuk kemi se çfarë të humbim fundi. Mirë, faleminderit Fagu, suksese në vijim, ishi me Erbim Fagun. Është e vërtet, për irës vërtetës, kjo që konstatoi edhe Zalla, kemi thënë, letemi paktën edhe sot, Starova, për posë gjërave që ti shikon ndosha më mirë se ana jonë mediatike, ndjetë dora e Fagut, një lojë mënyre. Po pa tjetë, e që shtoj Fagu që se tham ne, dhe me thënë, për këte disekuidi për dy pjesëve të lojës, vjen edhe nga Çavujti Tirana në kupë me Kuksin, e pagoj edhe sot i qikë, sepse nuk ishin pozitët barabartë. Kështu që pagu me qëtësine vetë është një djallë që po mirë, vjen edhe ka punu dhe në Hollandë, një nga tani nga këto brezitri, ku kemi dhe i tjetë nga këto brezitri që janë tani, edhe ka marrë Tirana në një moment shumë vështirë, ka po mirë, sigur u frenu Tirana ajo, ne themi që faza defensive është shumë e kollajshme për të rrugullu, për të riparu në krasi me fazën, sepse ka të bëjt qik edhe me kualitetin e lojtarëve faza sulmuese, ndërsa faza defensive të vusht për një kokë relativisht shumë gjatë. Pagu e ka bokte edhe sot ishën ekuilibër, në momentin më të mirë të pjesës parë, mbrohesh me 4, sulmonte me 6, po kishte regullë dhe ndryshoj sepse Deliu asjerë nuk ka lujtë aty në matë rolë. Po duke qenë që Deliu është një lojtar që është mirë në dy fazat e lojës, e zgjodhi më të mirë që të jepë një kontribut më të madh. Duke zgjedh pastaj mënyrën e lojës që nuk ka, pastaj në fund fare është edhe skuadra. Shkojmë me Julin prap. Shkojmë me Julin, shohim një prej futbollistëve të Partizanit. Po Jul, ecim. Po, Gert, jam këtu me Rapaj, protagonist absolut në sfidën e sotme, për para se të të pyes të pas që po shkruaje mesazhe me zemra. Ndo një dedikim kjo fitore sot për dikë? Jo, ishin thjesht mesazhe me dashurin timi që ishte në stadium dhe u gëzuaj që e fituam derbin. Okej, një fitore shumë e rëndësishme, sidomos përball një rivali si skuadra e Tiranës. Do vazhdoj Partizani me këtë produktivitet për të marrë fitore edhe në këto tri sfidat të mbetura? Kjo ishte një ndeshje shumë e rëndësishme. Gjithashtu duhet të thoja që edhe këtë fitore ja dedikojmë presidentit të nderit, zotit Resul Demi, që është në cotë ditë vështira tani dhe shpesim t'i kaloj. Okej, po, për ta vijuar, Lirim, le të themi një prej lojtarëve, më ndjek, një prej lojtarëve të Partizanit, i pyetje. Po, është e vërtet. Rapaj, vjet edicionin e kaluar dorë lojtari më i mirë. Si vjetë nuk i ke ato parametra, e pranon dhe vetë? Po, e pranoj dhe
Mendoj se viti që kaloi ka qenë më i mirë personalisht për mua, po edhe këtë vit mendoj që po bëj mirë edhe për ekipin, po e ndihmoj, po e ndjej që nuk jam në formën time më dur. Mendoj që mund ta kap edhe formën time maksimale shumë shpejt se një futbollist e ka që Rapaj, ta them këtë se cilësitë që ke ti shumë pak. Më mirë të ngeleshim të zemrat. Shumë pak kush, jo më se nuk ka futbolli nuk do vetëm dashuri, do edhe kritik. Atëherë, dëgjoj se unë të dua shumë, je nga lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar. Veti që ke ti dhe cilësitë që ke ti, shumë pak kush i kanë kampionatin superior shqiptar. Që unë duhet të të shofë në atë nivel super të lartë ku je, kaq, kjo është dëshira ime. Duroj sukses. Suksese, suksese Arinaldo, suksese. Kthehemi këtu, nëse do kemi komunikime të tjera, natyrisht me Julin jemi përsëri atje. Është vërtet, po ka dhe momente jo të lojtarëve. Jam dakord, po ai ka cilësi gjigande, ai ka një triblim që po ta dëgjoni Ardi me shumë mirë në koment e cilësoi atë triblimin në momentin që u vazhdua më pas dhe erdhi aksioni golit. Apo ka një gjuajtje që gjithë e dinë në Shqipëri. Gjuajtjen e Rapajt nuk e ka asnjëri, ka një gjuajtje në lëvizje të frikshme, në goditje standarde po ashtu. Po pse un po i them atij që ti dhe ai e pranon vetë, tani ai e pranon ju se pranoni, si doni ju, mos ka problem. Jo, ai thotë jo për ty Gert. Po themi që në. Por ai, mi pra. Ne jemi dakord me ndonim. Jo, jemi dakord. Atë mendimi nuk dënohet, thau. Kështu që historia është kjo që a i ka qenë shumë mirë disonë i kaluar, dhe absolutisht doli lojtari më i mirë, mori topin e artë. Unë këtë i thash. Juli për thjesht për metaforë më tepër për nga si në bukur. Juli ka të detë bëjt gjithë shka që zë përbërë. Me zalën i shkapa. Jemi të gjithë me mene, sepse i vërtetë ka cilësitë jashtë zakonçme, është duke ndimu ekipin, por ka shumë kapacitete për të rritë edhe më tepër. Ka drejtë. Ai do të ishte në kombëtare me ato cilësi dhe atë futboll që dha edicionin e kaluar, ai do të ishte në ekip kombëtar. Mirë, vim pak me Prejqin tani, kemi punë të mëri me Prejqin, sepse do të shohim Oviola, do të nisim nga derbi, por edhe për takimet e tjera. Pavarësisht në momenti, unë të vjoj të mendoj që Amiti gjykoi një ndeshje perfekte sot. Por për ta parë me Bujarin, se ku mund këtë gabuar, gabimet janë pjesë e garës, gabojmë edhe ne, por gjithsesi mbetet arbitër standardi. Prejqja, vjojmë për derbin. E sakt, ajo që i thatë ju, është me të vërtet një ndër arbitrat më me peshë nga menatin tonë, është një arbitrë më me stabilitet që në përgjithsi ka ruajtur një nivel të gjykimit dhe është arbitrë për të përgëzuar fatisht, pamarsisht se edhe në ndeshën e sotshme ka 2-3 gjëra që mund t'i diskutojmë, por derbi ka çdo gjë. Derbi ka rëndësi, derbi ka tension, derbi ka luftë forë sportive, kështu që mendoj që ai edhe sot situatat i ka zgjidhur shumë mirë, në një rast që ne do ta shohim i erdhi në ndihmë edhe vari, kështu që i shohim. Ecim toni, ecim edhe me rastet, vazhdojmë Bujar. Vazhdojmë me rastet. Është ky moment kur ka një faull mes minuta e 8 faktikisht e lojës, ka një faull mes fushë nga lojtari i Tiranës. Ky është momenti, është një faull që mund të ndëshkohet me karton të verdhë. Arbitri ka bërë shumë mirë që ka lejuar avantazhin dhe pastaj vjen në zonë kur në këtë moment lojtari i Tiranës ka larguar topin dhe mendoj që ka qenë sakt vendimi, por mos më dhën 11 metrash. Por, në momentin e parë, mbas lejimit të avantajit, mbas përfundimit të aksionit, mundet që të shkonte tek lojtari i Tiranës, duke qenë se është minuta e 8 e lojës të paktën, duhet i të rishte vëmendje për t'i thënë që kujdes, sepse ai faull që ka bërë lojtari i Tiranës, Xhollari mos gaboj, nuk e di mos e gaboj emrin, por faull që duhet të ndëshkohet me karton të verdhë. Por, thash, vetëm minuta ka bërë që ky lojtar të shpëtoi prej kartonit të verdhë, dhe këtu vazhdimi ka qenë korrekt në çdo gjë. Du të them diçka që një arbitër i mirë është ai që lejon avantazhin. Oh. Dhe ky është një diferencë me disa arbitrave që kuptojnë lojën, që lejon avantazhin sepse është një gjë shumë pozitive, lejimi avantazhit sepse mund të shënohet dhe gol ose mund të jepë penallti në këtë rast nga një avantazh i dhënë nga arbitri. Moment tjetër, shkojmë në një rast tjetër, jemi gjithmonë te derbi. Shohim për shumë këtë moment, kur brenda zonës është shërzuar lojtari i Tiranës, faktikisht nuk kemi të bëjmë me faull, sepse është goditur pastër topi nga lojtari i Partizanit, dhe ky është momenti pra, që është larguar topi, pamarsisht se ai është shërzuar
nga baza e mos gaboj, por nuk kemi të bëjmë faull dhe vazhdimi i lojës ka qenë korrekt edhe në këtë rast. Kështu që mund të shkojmë në rastin tjetër. Ky ishte pra momenti, shkojmë në rastin tjetër kur është ky momenti më i diskutueshëm. Ky ishte momenti bazik i ndeshjes, në dhe, letemi, s'kishte raste shumë. Prandaj po them, momenti më i diskutueshëm, ky ishte kur e shikon në pamje të parë apo nga pozicioni ku ka qenë arbitri, mendua sigurisht e faull për karton të kuq. Nuk ishte për lojtari i fundit, lojtar që i hiqet mundësia shënimit golit, sepse kemi në mesin e zonë, shikojmë lojtarin e Tiranës, që ai lojtar kishte mundësi të shkonte dhe të ndërhynte tek sulmi i Tiranës, por arbitri me pamjet që ka patur ka vendosur për faull dhe karton të kuq. Dhe mendoj që VAR ka bërë mirë që ka ndërhyrë, sepse lojtari i Tiranës faktikisht fillimisht godet topin, duket pa qartë që i ka ndryshuar drejtimin topi dhe pastaj është penguar lojtari i Partizanit, kështu që VAR ka bërë shumë mirë që ka ndërhyrë dhe u anullua ky karton i kuq dhe vazhdimi i lojës ka qenë korrekt. Që mos po u dhën kartoni kuq. Vazhdojmë. Moment tjetër. Pra VAR-i në këto momente e shpëtoi një situatë që mund të kishte polemik të madhe. Patjetër. Pris vërtet. Vazhdojmë një moment tjetër, është ky moment ku kemi një faull në favor të Tiranës dhe ky faull i ndëshkuar me karton të verdh, me një herë nga arbitri në fush, por që pretendon për një vetë, po fakt në fakt faulli është jashtë zonës. Megjithatë, tek ai rasti, tek ai rasti më parshëm që folëm që ndërhyri VAR-i nisi topi për Tiranën, as faul nuk ishte? Si u gjykua, si u vlerësua? Nuk u gjykua për faul, sepse ai lojtari... Edhe njërë toni, momenti kartonit kuq që u anullua nga VAR. Atëherë, nëse do të kishte faul, do të ishte karton. Por u gjykua që nuk ka faul. Ja, ky rastu. Më thënë, sepse topi nisi për Tiranën. U gjykua që nuk ka faul. Sepse lojtari mbrojtës, tashun, në spjegova që lojtari mbrojtës i Tiranës ka kapur topin dhe mbastaj ka ndodh pengimi i sulmuesit Partizanit. Po përderisa ka prekur topin, kontakti më mbrapa nuk ka më rëndësi dhe natyrisht që s'ka faull. Nuk ka faull, sepse kështu është vlerësuar. Vazhdojmë tek momenti tjetër e shohim një moment tjetër, thamë është ky momenti kur është faull, po ky është faull që ishte për. Të diskutuam, shohim rastin tjetër toni, kalojmë me këtë. Është jashtë zone, i saktë vendimi dhe për karton i verdh. Kartoni i dytë i verdh për Jonuzin e Tiranës, i saktë në hyrje nga mbrapa. Tension ka derbi gjithmonë dhe në moment se aktuar lojtarët ndoshta edhe teprojnë pak me ndërhyrjet edhe nga mbrapa, sepse është një ndërhyrje komplet nga mbrapa në këmbët e lojtarit Partizanit. Kartoni dytë i verdh dhe doli jashtë Jonuzi me dy kartona. Ky ishte momenti. Kemi edhe momentin tjetër kur... Interesant fakti që nga prapë Maget protagoniste... Është dhe ky momenti kur Adrojnë mëzgaboj një ndërhyrje me vonesë në këmbët e lojtarëve të Tiranës, edhe ky ndëshkohet me kartonin dytë verdh dhe ky del jashtë me kartonin kuq. Derbi ka tension. Derbi ka të gjitha. Derbi ka kartona. Ka dalë 14 kartona, 7 për Partizanin dhe 7 për ekipin e Tiranës. Megjithatë, vendimet kanë qenë të drejta, vendimet kanë qenë sakta, pavarësisht atij rasti që ishte ndërhyrje e VAR, kështu që arbitri mendoi që ka kaluar një ndeshje të vështirë dhe me notë pozitive. Notë pozitive. 10 smera. 10 vetëm bujar për. Jo. Llove tani. 10 jo. Llove tani, është arbitër standardi. Mirë, merr 10. Arbitër standardi. A merr 10 sot? Pse e thotë? Ja, s'ka pas nevojë për VAR. Shiko. Ja, më dhe pa VAR. Një mirë, ketë prekja për kohën e lavdis tuaj. Jo, po flas për shpjegimin që bën aty. Ju e keni për kohën e plenumit të atërshëm, ok. Jo, po them që 10 nuk ka, prandaj. Po mirë, ai tha kalon notë pozitive, zvuri 9-8-7. Notat i vure ti. E rëndësishme është që nuk ishte jo, arbitri protagonist për gjëra që interesojnë në... Kjo është e vërtetë gjë. Ishte duke e prish pak. Gjykim korrekt. Okej, shkojmë tek momentet e Gnatia Vllaznia. Po. Shofim toni tek Gnatia Vllaznia, me që nuk i konsumuam në fillim, i shohim me Bujarin. Okej, i shofim momentet. Ky është momenti kartonit kuq. Ky momenti kartonit kuq është minuta e 7 e lojës, është një ndërhyrje me një kovonez dhe shkelja e lojtarit të Ignatias të këmba dëmton shëndetin e lojtarëve. Pra është vetëm arsye që ky këndërhyrje do shkohet me kartonin. Ai është me vonesë dhe ka mundësi për ta shmangur këtë shkelje që i bën.
për mendimin tim. Ka mundësi ta shmangi, po ai nuk shkon për topin dhe si shkon që me këmbën e majtë shkon direkt tek këmbët e lojtarit dhe dëmton pra shëndetin e lojtarëve. Ne e komentuam bashkë edhe pas po, prejgjën se kishin, po normal. Po, edhe jap të drejt prejgjës, bile unë avancoj edhe pak më tej që kjo ndërhyrje nuk ka arsye pse të bëhet, nuk ka asnjë rrezik në atë zonë. Topi është në mes fushë, bile shumë afër vijës anësore dhe një lojtar i kujdesshëm, ju më thatë që ai ishte mbrojtës në pozicionin e tij natyral apo jo Emiliano? Në pozicion edhe mos ka bën. Po pra çmë. Po jo, unë e di shumë se kush është çfarë bën. Por i vi prapa asaj që më tha Emiliano që nuk ishte në rolin e vet natyral. Po pse duhet ta bëj? Pse duhet ta bëj një gjë jo natyrale? Kjo nuk është natyrale. Se s'mund ta quajmë natyrale në futboll. Ai është pozicioni tim, ai ka dalë të pozicioni mbrojtës gjendës nga e majta, nuk ka lidhje. Ai është diçka që ne na ka habisë, është lojtar që hyrë, lojtar që ka mend, lojtar që si po. Është shkëlqyrës i lojtar. Historia është që ai ka menduar me që është ndërhyrja e parë, nuk ka loja sapo ka filluar. Me kujdes ai mund ta shmangte këtë ndërhyrje. Lojtari, njeriu nga një lojtar nga një mund të ikë mendja të bëjë një goditje me. Po një minutë tet më sul. Nga natyra siç mund të rishkasin gjithë nganjëherë që shkon me qëllim me godit. Ai ka bën një veprim gabim teknikisht. Po. Jo se ka shku me qëllim. Jo absolutisht. Po ka bën një veprim gabuar teknikisht, ai nuk duhet ndërhynte. Është fall ndëshkuar me karton. Po patjetër më, sepse dëmton shëndetin e lojtarëve. Ai rrezikon që ky lojtar të Moment tjetër Bujar? Po, vazhdojmë me moment tjetër. Në çovim kemi edhe dy momente tjera, është kjo ndërhyrje, është kjo ndërhyrje. Shikojmë, ndërhyrjen që nuk është ndëshkuar faktikisht me karton të verdh ndërhyrja e lojtarit të Vllaznisë, që arbitri ka vlerësuar tillë sepse ka ngelur topin në vend, por që lojtari i Vllaznisë ka shkuar me dy këmbët dhe mendoi që duhej dhën faull dhe karton i verdh. Shkojmë në një moment tjetër kur ky pra ishte rasti, do të shohim këtë pretendim për 11 metër të ekipit të Egnatës, por që duket pastër që lojtari i Vllaznisë ka ngritur këmbën dhe topi ka goditur këmbën e lojtarit të Vllaznisë, jo dorën. Kështu që korrekt vazhdimi i lojës nga ana e arbitrit, nuk kemi të bëjmë me 11 metër sepse nuk ka prekje top me dorë, por topi bie në këmbën e lojtarit të Vllaznisë. Ja. Pastër duket kjo lëvizje kur ka ngritur këmbën lojtari i Vllaznisë për të penguar topin. Ky ishte rasti, shkojmë një moment tjetër. Shkojmë një moment tjetër, kemi një protestë të Aleksit, vjen keq që një lojtar si Aleksi që është një ndër lojtarët më të mirë të kampionatit. Shof edhe Ciapin që i tha, ja bën me dorë një herë, dy herë, tre herë, katër herë thotë. Nëse shikoni këtu, 1 2 3, do të thonë diçka e tillë për ngacmimet. Nuk diskutohet. Ai është protagonist jo vetëm në një ndeshje, por në çdo ndeshje, po ti shohësh kartonat që merr Aleksi, merr shumicën kartonave, i merr për protest ndaj arbitrave. Nuk di pse është mësuar në këtë nivel. Starova e ka patur në ekip dhe është një lojtar, po nuk po këtë. Është një lojtar që duhet eliminojnë këto protesta, janë të tepërta, nuk ka arsye pse. Bujar, kam përshtypjen ato do të administrojnë vetë, po në një Final Four me një mas tepër serioze dhe me një spango gjykimi nuk do të toleroj kush. Dhe mund t'i bëj dëm ekipit. Po të lorën, ka marr kartona, mund të them çdo ndeshje ka kartona të tjerë. Në Final Four absolutisht jo. Në Final Four sepse absolutisht jo. Mund të ndodhi që dëmton skuadrën. Absolutisht, ajo është. Ai gjak nxehtësi. Puna e trajnerit dhe puna e nuk është gjak nxehtësi. Historia është këtu. Vet. Nuk është historia është këtu. Ore, kuptoje më në fund që edhe po protestove ti, vendimi i arbitrit nuk kthehet më. Ç'a bën ajo protest? Ç'a bën ajo? Bën presion që për veprimet të mëpasme të gjyqtarit, se ç'a? Pra, prandaj e thash fillim, është një lojtar shumë i mirë, lojtar shumë i rëndësishëm për ekipin. Pozicionin që luan është më i mirë të kampionatit tonë. Vetë nuk e ka në dorë me rrugën vetë. Do shkohet me kartona të tjerë për vite, ai nuk e ka vetë. Kush e ka në dorë? Po gjëra që duhet të shmangë. Kush e ka në dorë? Faktet kanë treguar që se ka më vetë në dorë ai. Se ka më vetë në dorë, thashë edhe se ka në dorë. Jo. Kuptoj që janë ndërrocione të kundërta, po. Nuk thën dot të burr. Në qartë. Duhet kthej se në të kundërt mund ndodhi si një lojtar shumë i rëndësishëm dhe shumë i mirë për pozicionin që ka. Për pozicionin e tij. Prandaj edhe në kraun tjetër apo me Teksova vetëm më fort. Hë? Arma më fort e Aleksit është komunikimi, është një lojtar që luan në linjat e qendrës, pra është boshti i ekipit.
komunikimi, patjetër që karakteri e kalon masë. Karakteri ti është i admirueshëm. Ajo është pika e tij e fortë, domethënë. Unë mendoj që karakteri. Tashti kur dy veta shkojnë edhe po merren vesh me arbitrin, vjen edhe ky, do vi edhe ky i treti. Që zakonisht është edhe i pari ky. Po dhe kur ishi katri, do shkojë edhe ky se s'bën. Unë mendoj që ai ndryshe. Unë mendoj që ai ndryshe s'mund të bëj, ë, ai duke bërë atë që bën, ruan përqendrimin e vet, rri gjatë gjithë kohës brenda lojës, pra në një farë mënyrë i ka ato automatizuar ato veprime dhe nuk zhbëhet më, domethënë. Mirë, pas adresë Sarova që. Okej, okay, rast tjetër kemi Bujar? Po kemi edhe një golat anulluar për pozicion nga shloje. E shohim, e shohim. Do të shohim këtë gol të anulluar të Vllaznis, duket qartë që bala është më sa ja. Më avancuar. Asistenti ka lejuar vazhdimin e lojës, bala ka shënuar, por më njëherë ndërhyrja e asistentit në fushë ka sinjalizon për pozicion nga shloje dhe VAR e pam që nxjerr dhe vjen dhe tregon që bala është më i avancuar në këtë rast dhe i drejt anullimi i këtij goli. I drejt anullimi i këtij goli. Do të shohim edhe një rast tjetër. Po. Kur përsëri kemi një gol të anulluar. Ky ishte pra, nuk e di nëse kemi gati edhe rastin tjetër sepse kanë qenë dy momente, por gjithsesi këto janë rastet për këtë ndeshje. Mirë, faleminderit pregja. Faleminderit. Ktu e mbyllim, ishte ditë e gjatë sot. Javë e bukur, e cila nisi dje, natyrisht po luhet një kampionat i çmendur ku kanë mbetur edhe 3 javë nga përfundimi i 36 javë i ciklit të egull prej 36 javësh deri në gjysmëfinale dhe finalet e Final Four-it. Natyrisht nga javë e ardhshme, 3 javët e fundit, sipas rregullores aktivitetit garës Federatës Shqiptare të Futbollit të 3 javët në vijim do të luajnë në të njëjtën ditë dhe në të njëjtën orë, ka kampionat, ka garë, ku natyrisht ne jemi këtu me skanerin e superiores, sot kulmoi me derbin Tirana Partizani, një derbi cili gjithmonë përposa saj që jepet në fushë, natyrisht ka të garantuar nivele maksimale dhe atë që prodhohet në tribunat e stadiumeve nga tifozerit përkatëse, sepse është realisht vitrinë e futbollit shqiptar. Faleminderit Starova, faleminderit Lirim Zalla, Emiliano Çela dhe Bujar Pregja. Ne mbyllim sot këtë maraton të gjatë, natyrisht pas emisionit e ardhmja është Vajzë, do të mund të ndiqni ritransmetimin e derbit dhe të emisionit post me skanerin e superiores. Ne bashkë do të takohemi me futbollin nesër, me takimet e kategorisë parë, Bylis Flamurtarja, natyrisht Elbasani, Vora. Miru pafshim.